כימיקו, תממים, me këto spekulime që ndodhin sot, që thonë që partia për Desi Integrim është të hequr nga alianca e ndryshimit, unë deklaroj publikisht, unë personalisht kam bërë një marrëveshje me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Sali Berisha, dhe nga kjo marrëveshje që bërë, nuk ka lëviz as një pikë dhe as një presje. Da lëni të punojmë, për mandatin që presit majë në qarkun e firit.